Ndarja nga jeta e babait të Bashës meta mesazh ngushëllimi. Pas ditën e djeshme, familja Basha humbi njeriu në tyre të shtrenjtë, Xhelal Basha, babai i kryetarit të Partisë Demokratike Lulzim Basha. Pas këtij lajmi në rrjetin social Facebook ka reaguar presidenti Ilir Meta, i cili ka shprehur ngushëllimet Bashës dhe familjes së tij. Ja dhe postimi plot. Mësova me hidhërim për ndarjen nga jeta të Zotit Xhelal Basha. I shpreh ngushëllimet më të sinqerta Zotit Lulzim Basha për humbjen e rënd të babait si dhe të gjithë familjes Basha. U preft në paqe, shkruan Meta.